Në fjalimin e tij të parë që nga rikthimi në krye të vetëvendosjes, Albin Kurti u shpreh se kjo lëvizje do ta vendosë vendin në binarët e zhvillimit. Detyra jona 19 vite pas lirimit të Kosovës është që ta vendosim Kosovën në binarët e zhvillimit dhe të forcimit, e për këtë është nevojshme që të qeverisë vetëvendosja. Rruga socialdemokratike për mbrojtjen dhe nxitjen e prodhimit vendas, zhvillimit ekonomik e të punësimit me drejtësi sociale dhe jo vetëm gjyqësore, si dhe përforcimin e shtetit në mënyrë demokratike e të drejtë, ndryshe nga që kanë bërë pushtetet drejtanëshme që kanë mbrojtur korrupsionin e vetë me autoritarizëm e me brutalitet. Kreu i vetëvendosjes Albin Kurti synon të forcojnë tutje marrëdhëniet me partnerët ndërkombëtar. Po ashtu do të përparojmë edhe më tej në forcimin e marrëdhënieve tona me partnerët ndërkombëtar, qofshin këta përfaqësues në Kosovë apo subjekte të ngjashme në vende tjera. Intensifikimi i aktivitetit opozitar, ndalja e projektligjeve të dëmshme në parlament, por dhe iniciativat ligjore me rëndësi për qytetarët e për grupet të ndryshme të interesit, do të jenë detyrë mbi detyrat për grupin tonë parlamentar dhe për organizatën në tërësi. Në mbledhjen e këshillit të përgjithshëm, në të cilën nuk morën pjesë të dorëhequrit e këtij subjekti politik, Kurti nuk harroi të falenderojë të gjithë ata që kanë kontribuar, duke veçuar ish kryetarin Visar Ymeri.